Nisim një të diell siç dim ne. Ne po shkojmë pushëm te divani i lëm vendin të ftuarit. Do të ndonjë gjë interesante për ftuarin ty Manush. Gjithë to goca, sa janë 1 2 3 4 5 edhe gjëra 6. Rapper që do vi tani, nuk e ka bërë këngë asnjëherë spektuarim, ka kushtuar një këngë mua më në fund një rapper për shkak të. Ai goca ikim ne si çelë për të. Vërtet, vërtet. Ja si ka faktet, që i ka bërë për mua dhe pastaj deftem në studio. Ja ndjekim insertin. Pse nuk i do femrat që kanë Instagram? Për me pas të dashur ose partnere. Fol edhe një herë, let's go. Fol edhe një herë, fol edhe një herë, fol edhe një herë, fol edhe një herë, blaçko. Blaçko. Fol edhe një herë, blaçko. Fol edhe një herë, blaçko. Blaçko. Fol edhe një herë, blaçko. Gang, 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 gang. Fero! Hajde Fero, hajde. E, po nder më të madh, m'bësh këngë mua nuk e di domethënë. Ë? Ke knash një herë, po ta di pak historikun, ç'në që t'inspirova unë. Tash si jeni jeni mirë vetë pak tash për shëndet publikun. Si jeni jeni mirë. Tash fillojmë me rreth tek pyetja. Po. Arsyeja pse më inspirove ti është se ti ma bërë një pytje mua në atë kohë kur unë isha single. Ti si vitë për pare ka qënë? Unë isha single. Pa. Dhe para se me orë të ty, pa ta konë me një intervjist ku pa ta thënë që unë nuk e dua një femër me Instagram. Dhe ti, ma bërë mu pytje mëse ti nuk i dëm femërat me Instagram. Ti, në fakt, tha Arvana, qëfar qësje ko ferë ndaj femërat? Pikërisht. Pikërisht. Edhe unë tash nuk dita që shmë të përgjish ty në atë moment, edhe tash, falë edhe njerë. Edhe u bë këngë. Po, dhe pa, jo, para se me bë këngë këtë, unë jem botana me femën, që ka Instagram. Jo Instagram, po, e djek fare Instagramin. E djek fare Instagram. Arbenita i smiley. Ja, do më djekrat. Dhe do të farë qëmë i sasë kritikë. Po, po. Tash, kur kam qenë single, tash, ta që s'jam më. S'jam pra, e thaj. Pa tjetër që po. Tana, pasi që u bëra me femër, do me thonë isha me femër duke e ndërgjuar intervjistën prapë sërish, ku isha të këtë. Mali, për mua? Partë, për ti. Dhe... Hajde, duar të rokitje dhe vetë të mision. E një për qafim të. Hajde, hajde. Edhe, dhe une i thash këti në aty folë edhe njëherë. Fol edhe njerë i bjen që tala mund të flasësh edhe njerë. Du pjesë në fitimit, a? Pa tjetër që po. Hajde, dhe i pas një viti, du lekët. Pa tjetër që po, une në gjdo koncert ku të shkoj për ta... Knu? Do për ta knu, arkongën, fol edhe njerë, e kam pa tjetër që t'jab 20% nga lekët. Manu, jemi gati! E meriton! Me karierë si ke qënë? Mirë, falenderit, mirë fare. E, po mbahesh si zhurmues në botën e rapit. Kjo vjen nga fakti që ti ke pasur ca përplasje të vogla, ca sherre të vogla, apo sepse ti je artist në kuptimin e plot fjalës se luan topi? Unë jam artist në plot kuptimin e fjalës sepse sherre mund të ketë gjithkush, po ato sherret nuk plasin fort në televizione, nuk i ndëgjon kurkush ato sherret, kështu që unë jam artist, unë e di si me tërheq vëmendjen e publikut. Edhe mendoj që çdo sen që e thamë unë është në këtë vëmendjen e publikut, kështu që... E thuka stile. Po, dhe... A, në që në vëmendjen e publikut. Kjo është arsyeja pëse unë jem zhurmues si më i madh. Tani që jenë vëmendjen e publikut, kush është reperi më i mirë dhe kush është ai që se meriton fare titullin publiku, reper? Publiku flet vetë. Jo, jo, po. Publiku flet vetë. Po që një në modest, kështu. Pero, kemi marë ca pyetje në Instagram nga moshatarët e tu. Po. Njëri prej tyre pyet. Pse bën kot si i madh? Po, qëllimi pse kombo kot, se kombo kot po, si i madh, u kon arsyeja se unë e kom ditë veten çfarë talenti kam, çfarë aftësi kam edhe çka jam gjendje me bu. Edhe tash unë e kom pas çon problem mi arrit ato qëllimet e mia, s'ku mujt mi arrit, kështu që në fillim kombo si i madh. Tani? Jëm konë me i malë, po dosh mi u tregu njerëzve që jëm i malë. Njerëz me ditë që jëm i malë, thana mi a vepru me punë, edhe me arritë. E kaj një vërgjigje, e kaj një vërgjigje. O Fero, ti këshu ke qenë që në fëmijëri, apo në adolescens, ke qenë mi stres kam bindjen. S'ke qenë ka që i urtë? Kam qenë mi stres, por mbi të gjitha kam qenë një djall e i respektushëm, një djall... Ja të gjoj fjallën mamit, babit?
Po, e ndjej fjalën e babit, mamit, fjalën e familjes e ndjej. Si ke marrëni tani? Jam një djalë familjar shumë. Vërtet? Shumë familjar. Mami rri me rakoset për ty ku je çapo bën? Po mami me rakoset shumë. Ti thua jam këtu, jam me këtë. A kam grën. Edhe po, mami me rakoset shumë, edhe këtë dim publiku, domethënë këtë shqiptaria e din që kom pas lloj-lloj probleme edhe kërkosh smënat me ditë më mirë që shoni familja em, apo kupton se ata kanë një djalë edhe unë maset nuk kam ndaj vllo, domethën kam pas brenga të mëlloja, po mbi të gjitha ju kum kallzu që mëna mi kalu çdo sfidë që mbien përpara. Sa herë ka marr mami telefon? Mami merr nga 300 herë në ditë telefon. 300 herë por thon gjithmonë moshatar. Arsyeja, më fal qendërfrej. Arsyeja se e lash telefonin atje është se mamaja më thret këtu. Ah, po tu ta çem me vete. Tani je duar sigurt dash duke na ndihmuar me mami me vete këtu. Pyet një tjetër bash moshatar, pse i ke bër dis noise the same? Si kombodes? Ah, si kom bodë, une falë, se adin shkështu s'kom qef apë dhe mi ullon fort publicitet, se m'njofin mu, ma shumë kom qef mi ullon bërsh, do me thonë frizerit e me njerëzve, do me thonë të me qervinit kom qef mi ullon fort. O, më unë e morë të një t'ke për kongë. Falë edhe njerë, do me thonë kështu që ma shumë vlenë ervinit se sa do artista, do me thonë që i për men, po pyetja është që në momentin që dikush mu ka gjujt me një sen, unë e kompost gjithmonë vetëm një fjallë, ndaj gjithë reperit, vetëm një rasht. Në gjajtë më të fundi për Loredanën, si i komentan? Qa mendimi ke? Paj, masi jëmë dhe pjesë shobizet e ke po te, e kena po kejt, muna me thonë që qëfar do që ka ndollë, shpresoj që drejtësia ta gjej rrugën e vetë. E mërtet. Dhe kjo është. Okej. Po përsa i përket muzikës Loredanës, Mozi, Getinjës edhe Kidës, që këtë dikur kanë qenë pjesë e labelit On Records, ti dëgjon? Loredanës ka qenë pjesë e... Loredanës bërë më vonë, po që? I dëgjon muzikën e këtyre? Këntarve? Muzikët... Tash, ata kanë qenë On Records, po mëna me thonë që unë e kom këtë një loj tjetër të muzikës, një loj shie tjetër të muzikës. Zhanër tjetër. Ata ka një tjetër, në ashtë ata abdin nuk e ngojnë muzikën temë, po asë unë e me tregu... Gjeni këshu në dy paralele. Në e farë ku këtë shkoptimi, abdin nuk e ngojnë muzikën. Dë drejtë za që nuk këpunë fenë. Një fanse jo dhe madhe, ka shumë fansa. Njëra, në veçan ti thot, qëfar ka për Fero në emër të dashuris? Fero... Se kuptova pytin edhe një. Qëfar ka për Fero në emër të dashuris? Qëfar ke bërë për Arbenitën, ti për shumë? Një gjesh shumë të madhë. Dhe i më tani, se 8-9 mujke. Paj, s'pe di, vish me bo që tash në një. Ta propozoj, propozoj e. S'po di, s'po di. Kisha bo në i sem, s'pe di. Që ke romantik? Jam romantik, po jem romantik në momente private, në momente caktume. E që nëse jemi të arbenit, jemi të parë në këtë disa foto. O Fjori, po sa e bukur që është. Yllë ma yllë pika yllit. Ashtë ma e mirë se ti, arbenit, apo t'ngeli hatri. Me që nëse jemi të arbenit, shiko, ajo është shumë e mirë. Po, unë gjithmonë e kom posë këtë problem, se adin e kom doshtë vetën shumë. Gjithmonë e kom posë këtë problem, po... Kjo më ka bo konkurencë si në qëfë, kështë që abden... E te do në më shumë, Dani. Me këtë problem t'i ke pas ti do kesh hadhe gjithmonë dhe... Kështë me gjeloz me si të të gjeloz, ma në shiko, Dani. Me gjeloz, po ka njerë ndodhë që ajo është ma gjelozëm, më fiton mu, ka njerë e fitoj unë ato që jem ma gjeloz, më bordë, po... Edhe kur ta këshyre më lëllë, ka njerë s'kena pëse mu bo gjeloz, apo këpëtan. Normal, si jeni për një një tjetër. E ti se, o Manus, është një foto që, ka shumë foto që Arbenita i komenton. O modelim, o angelim, a kështu ka që... O, Arbenita e shprej dashurin shumë shumë se ti, o? Arbenita të dashka më shumë. Paj, tash... Faj, e faj. Femna... Ja, ku është, o angelim. Që si vëtë qepi? Puna është që... Moshkullë e ka diqysh për detyrë pak me majtë qëndrimin, e femra është ajo që ma shumë i jep fjallë, po moshkullë e jep një fjallë që abden që... I zëvëm. E përmbyllë këtë mua betën. Por e një gjest të kërkuam dhe një gjest nuk e bërë për Arbenitën. Një gjest për Arbenitën? Ditë shka. Ku është kamera që... Jako e ke për balë. Jako e ke. Që këtu? Po, ajo aty. Dhe gjo, ti i thej që pashtë nuk kam bërë dise, po ne kemi ja 2000 special manush që din bëjnë dise yllë. Po me këngë të këti, dhe i prezentojmë? Lali dhe Nuni! Ja, përre! Manush, hajde këte.
Do ti dëgjosh me vëmendje se ka bërë bis. Ka pjesë me ty e kanë. Këtu. O bis. Ape din qysh, bish, ape din qysh. Ti ales baba, unë jam ales gjysh. Ape din qysh, bish, ape din qysh. Shkova në lokal, ashtë 300 lek bakshis. Ape din qysh, bish, ape din qysh. Ti ha fasule, unë ha pilaf me mish. Ape din qysh, bish, ape din qysh. Ti jeton gjilan, unë jeton një zberis. Ape din qysh, bish, ape din qysh. Jepi një replik, Fero, një replik. Fero, si ke për një men këto barcaleta, kur qash nga vështirësi që të sjell jeta, do vi me karos me guzhineta, të të qes të fartoleta, se gjithmon bosh të rikuleta. Vlaçko, Vlaçko, fol edhe njerë, Vlaçko, fol edhe njerë, ti e gangster, ama unë një kokder. Fol edhe njerë, fol edhe njerë, se qënë kamarier, ku se unë banakjer. Fol edhe njerë, Vlaçko, fol që s'po të marvesh. Ti s'ke mjekër, kurse unë jep koklesh. Gjell, gjell! Gjell, gjell! Hajde, Fero. Ke një replik. Tani mund të flasë. Po. Mund të flasë. Po. Tu jep dorheqe. Vëse? Nuk e pranoj dorheqe. A di pse? Këtu humba, është hera por një jetën time, ka ndollë që kam qëlluar në studio me shumë rapera dhe e din shumë mirë shparat si ko Ferës, sa që kërkush nuk kam ujtë me rapovo ndaj Ferës, edhe e din njerët me suksesin të më shakon bo, po hera por që humba me një betej, do me thonë muzike, është në këta dyktu. Fero, të këtë djerë, Fero, të këtë djerë, Fero, e këtu, publiku është i zhuritur për të parë performansën tënde. O, më ndonjë, edhe pa se të bëj performancën, klipi i fundit që ke bërë me Zapin 2 vjet duke prit me bë klipin e burt. E kemi bërë klipin. Mo, më çfarë do të thotë njëherë? E kemi bërë klipin, por e kemi xhiru, domethënë muzikën që e kemi ngjizuar nuk u kon domethënë muzika finale. Okay. Edhe unë jam kon në pushime në një vend. Edhe do më thonë një vend. Çfarë do të thotë? Ishte një vend pak. Merben. Mos këtë në Dubai. Merbenita. Okej. Dubai. Okej, edhe pastaj kryu. Edhe isha një njëo duke u qetësuar, e mora pak pushim ndaj punës dhe do më thonë tash si erdha e ngjizova brenda 2-3 ditë pse i dal. Çfarë ditë sot? Sot është diel. E diel. Edhe normal që e ke bo. Super. Komplimenta. Presim për këngër, po dërko publiku këtu është i zhuritur për të parë një nga to performansat që vetëm ti ti të bësh. Për 2 minuta fikse keni Fero në shpërthim.